Përshëndetje, sot bojmë krahasitjen e hardhisë të rrushit në formën në një taraz ose në qoftë se keni mbuloj ku e keni taraz që me pas edhe prodhim poshtë edhe prodhim me pas nalt, pjesën e nalt. E na shkojmë kështu. Unë vetë se këtu e kom krahasit, e këpusim në dy sytha. Ky qep është për vitin e ardhshëm, kurse ky llastar është për këtë vit që ka me qenë edhe llastari për prodhim të rrushit. Domethënë e prejmë parafërsisht në 5 sytha i lom, edhe kem tani në këtë pjesën këtu e kem kalaveshat e rrushit. Tani vazhdojmë lart, pjesën e nalt shkojmë kështu. Edhe kjo e njëjta sistem është. Normal ish duhet me qenë me qepa, po për arsye që i kem vetë se jem në formimin e hardhisë momentalisht, ende në formimin e hardhisë, i lom 2 llastar prodhues, e vitin e ardhshëm shkoj me qepa të shkurt edhe me një llastar prodhues. Kështu që e kem këput në pjesën këtu, si po shifet, edhe këtu e kemi tërhiq këthuajse komplet. Normalisht që nuk bën me tërhiq deri në trup, se tharja duhet bëhet ngadale e jo deri këtu, se smundjet e rrushit e hardhisë mund ta dëmtojnë hardhinë. Edhe këtë llastarin tjetër e kemi këput këtu, si shihet atje lart. Unë tash e pastroj hardhinë, edhe pastaj masi që e kom pastru, ju tregoj edhe herë se si duket. E tash e bëm krahasitjen e hardhisë të rrushit. E kemi bë këtu, i kemi bë 2 qepa me ka 2 sytha. Kështu që mjafton për këtë vit, mjafton se hardhia është hale e re, është tek në vitin e 3, edhe duhet me mujt me i furnizu gjithë ata sytha që i lom në hardhi. Po, këtë pjesën këtu kemi pas kalaveshat e rrushit, jo edhe shumë, po atë sa mundet hardhia me i furnizue. E këtë pjesën e nalt, edhe mbulon e bon hi këtë pjesën këtu, po edhe do kem prodhim këtë pjesën këtu. I kem 2 llastar prodhues, me përgjithësi për komplet hardhin i kem dikon rreth 12 deri në mas shumë të 14 sytha që do i lom për prodhim për këtë vit. Tjetrin vit mund ma shumë me lom, po hardhia është hale e re, kështu që duhet ma pak me lom. Edhe me shartue kemi shartue, me krahasit, po mënoj, me krahasit e kemi krahasit, edhe kështu duket, edhe lidhjen e llastarëve kemi bë. Si po duket këtë pjesë, po gjithashtu edhe këtë pjesën tjetër këtu. Edhe kjo mjafton fakt për këtë vit. Kështu e bëmë edhe lidhjen e hardhisë, edhe mjafton.